T'jau tregoj se do të vinë njerëzit që kemi ftu edhe nuk do keni rast më për ta pa. Shife si e kemi bo herë këtu si kartolin, si kartolin, si kartolin. Ma kap edhe i çik këtë alishverishin, i kena vu këto fjonkët e kuqe me rastin e krishtlindjeve, me drita. Faleminderit shumë që ma hape. Tashti këto këte i keni pa, po vetëm t'ju tregoj pak Shefnikun. Shefniku! Shefniku! Na përshnes një çik edhe sot zjarr, e? Qojnë për durët një çik, zjarr! E, shikojeni dhe këtë, se nuk e keni shiju dje mikun tim. Edhe. Jo, stop aty! Mu kthej kënej, mu kthej kënej, mu kthej kënej, mu kthej kënej, mu kthej kënej. Ja ku i keni edhe të gjithë personalitetet e mëdhaja të Elbasanit me në krye mretin ton, kryetarin e bashkisë. Shikoni mër zotni këtu, Gjuvani, Shuteriqi, Aqif Pasha, Sterjo Spase, Dhimitër Shuteriqi, shikojeni mër gjithë ta burrat mëdhej bashkë me të madhin ton. Tashti do t'ju tregoj surprizën që ju kam thonë, dhomën e msheft. Dhoma e mshefët fillon me këta tre burrat mëdhej. Këta burra që çojnë pesh njerëzimin. Dhe në mes sigurisht që është miku im. Po të futesh këtu, mrena do të shofësh prap gjithë këto personazhe të mëdhaja që çdo ditë përbëjnë lajm për gjithë rruzullin toksor. Dhe po të vazhdosh me radhë, me gjithë këta burra të mëdhej, unë kam dëshirë që ta mbyllësh përsëri këtu ku e nise me këtë burr që lexojeni dhe këtu, "He's back!" Është shpresa e fundit e njerëzimit për t'u kthy në normalitet. Vetëm përpara!